Kanoni i lek Dukagjinit është një nga sistemet ligjore më të rralla dhe më të jashtëzakonshme në Europë. Me set rregullash i lindur jo nëpër zyra, jo nëpër parlamente, por në malet, luginat dhe shtëpitë e shqiptarëve. Nga nderi, mikpritja, gjakmarrja, drejtësia, prona, deri tek roli i burrit dhe i gruas, kanuni formsoi jetën e mirë e njerëzve për më shumë se 500 vjet. Por brenda kanunit shihen edhe rregulla misterioze, tradita të haruara dhe histori që pak i din. Si lindi kanuni? Se shqiptarët ishin gati të jepnin jetën për nderin. A ishte gjakmarrja vërtet kaos? Çfarë është besa dhe pse e friksonte edhe armiku? Dhe cilat janë rregullat më të çuditshme që kanë mbijetuar deri sot? Kanuni nuk është shkruar nga Lek Dukagjini. Ai vetëm e sistemoi dhe e stabilizoi. Rrënjët e tij shkojnë shumë më thellë deri në kohët e lirë. Shqiptarët jetonin sipas ligjeve të gojës, rregulla të përcjella brez pas brez. Nuk kishte kod penal, nuk kishte gjykata. Pisi ishte institucion. Pleqt ishin juristët. Besa ishte kontrata. Kur Lek Dukagjini, princi i famshëm i shekullit të 15, cudonte në veri të Shqipërisë, ai pa se këto rregulla duheshin organizuar dhe populli të ruante rendin dhe drejtësi. Sidomos, pasi Skënderbeu u largua nga kjo botë dhe vendi mbeti me skautësit të kushtimet. Kanuni ishte një sistem i krijuar nga populli dhe pastaj i koduar nga një princ. Me ligj i dal nga jeta, jo nga politika. Deri ishte themeli i kanunit. Nëse u mbisje, nuk fitoi dot më lehtë. Një burr mund të ishte i varfër, por i nderuar, i pasur, por pa nder, nuk vlente asgjë. Kanuni përcaktonte qartë si mbrojë nderi, kur cënoi nderi, si rikthehej nderi, kur kërkoi gjak. Çdo thyerje, shpifje, thyerje besës, ishte plagë nder. Shpesh thuaj, më mirë të më vrasësh trupin, se sa të më vrasësh nderin. Ky koncept i fortë e bëri ndoshta Shqipërinë shumë të ashpër në vendimarrje, por dhe të drejtë në karakter. Kjo është ndoshta pjesa më e jashtëzakonshme e kanunit. Sipas tij, shtëpia e shqiptarit ashte Zotit dhe e mi. Por nuk kuptonte tre gjërat madhështore. Çdo njeri që hynte në shtëpinë tënde ishte i mbrojtur, edhe nëse ishte armiku yt. Mbrojtja ishte absolute, duhet të jepje jetën për mikun. Po e tradhtove mikun, u mbisje nderin përgjithmonë. Ka histori të pabesueshme, kur burra shqiptar kanë strehuar njerëz që i kishin plagosur, madje edhe vrarë të afërmit, vetëm sepse ata kërkuan besën e mirë. Kjo sjellje abiste të gjithë të huajt, shumë udhëtar të shekulljve 17 dhe 19. E përshkruajnë mikpritjen shqiptare si ndër më të fortat e Europës. Besa, fjala më e frikshme për armikun dhe më e shenjtë për mikun. Kur një shqiptar jepte fjalën, ajo ishte pa diskutueshme. Nuk kishte kontrata, nuk kishte letra, vetëm fjalë, vetëm nder. Besa përdorej për pajtime gjaqesh, mbrojtjen e dikujt, marrëveshje midis fisëve, tregti, streha. Shqipëria u bë vendi i vetëm në Evropë që shpëtoi hebrejt gjatë luftës së dytë botërore, pikërisht për shkak të besës. Gjakmarrja. Kjo është pjesa më e keq kuptuar e kanunit. Shumë mendojnë se gjakmarrja ishte barbarizëm, por në fakt ishte një mekanizëm i parakohshëm, drejtësie. Kishte rregulla shumë të rrepta. Nuk lejoi të prekej gruaja, nuk prekej fëmia, nuk prekej plaku mbi 70 vjeç. Hakmarrja nuk bëhej në rrugë publike, nuk bëhej në vende të shenjta. Nuk mund të vritej i vdekur me fjalë. Madje kishte edhe periudha faljeje, festa,
ku gjakmarrja nuk prekte askënd. Pra sistemi nuk ishte kaos, ishte mënyra e vetme për të mbajtur rendin në një shoqëri pa shtet. Burri kishte detyrime kryesore për mbrojtjen e fisit, pronës dhe nderit. Gruaja kishte status të veçantë, nuk mund të preki, nuk mund të smojë, nuk mund të fyej publikisht. Ajo ishte shtylla e shtëpisë. Në shumë raste, gruaja ishte ndërmjetësja e pajtimeve. Në disa zona, gruaja ngrihej si burnesh, duke marrë statusin e burrit për shkak të situatave të veçanta. A disa rregulla që sot duken të pabesueshme, nuk lejohej të dëmtojë femën e dikujt tjetër pa leje. Nëse lëndoje qenien e shtëpisë, konsiderohej cënim deri. Nëse një burrë mbante shpatën nga bim në brez, quhej provokim. Nëse dikush hante bukë në shtëpinë tënde, nuk mund të dëmtohej më. Këto rregulla sot duken të çuditshme, por atëherë banin balancën e jetës. Kanuni sot nuk përdoret si ligj, por shumë elemente të tij jetojnë ende. Mikpritja, fjala e dhënë, besa, respekti për mysafirin, nderi. Në disa zona, fatkeqësisht, koncepti i gjakmarrjes është keq kuptuar dhe përdoret jashtë rregullave të vërteta të kanunit. Kanuni është një nga pjesët më të rëndësishme të identitetit shqiptar. Ai tregon se si një popull pa shtet arriti të krijonte drejtësi, rend dhe vlera të forta morale, të cilat ende sot i admirojnë historianët.